jam nuk ka qenë çështje lehtë, kam çështje shumë rëndë. Edhe nuk gati gjithë ekspertët të ndërkombëtar, gjithë me kanë porositë si shqiptar, se Kosova nuk është vetëm problemi shqiptarëve, po problemi është edhe evropian të ndërkombëtar, edhe kjo u pa. Kam se kjo të shtynë të na mendojnë se të gjitha këto shkatërimi që ka pas Ballkani në këto vite, është edhe ma herët, edhe pse janë popullu me sërbe, këto kanë qenë të sponsorume për një super kuqi atë për rusve, dhe supur se nuk kanë njëftuar sërbe, po kanë njëftuar rusët, apo qeveria ruse, struktura ushtarake ruse në Balkan, dhe në këtë qarë më konstatojmë se këtë e kanë pësu shumë keq, po shë njën këtë e kanë pësu kuratët për dhe në shqiptare. Por fati ka dashtëm që ne të jemi në pavor shumë të madhër, sepse nëse bëm një krahasim të Bosnës dhe Hercegovinës, ma veshën e ditoni, konshtësia e Bosnës dhe si është këjtë e ona e mbrëndshme e organizimit teritorial, Bosnia dhe Hercegovina është së kundë të rëvisa sot. Nëse e shohë mi kartën se si me ndohet, si e ndohet në Mitrovic, vetëm se në Bosnë nuk ka luft, sepse ka tash një proces pasë këmëndrysh, nuk ka konflikte, përsa në Mitrovic i kemi këto konflikte që po e shohë mi tash. Për me ndoni, kryot një kartë e pasë geopolitike e Kosovës, me atë hapsirë që e ka, edhe me një përkrajë ndërkombëtare, me siguri se gjom shtëndi. Në se vepë shumë i njërë që shqiptarët të punojnë shumë të ashtë në populizimin e tyre, në ngritjen e një motivi për me pasë kuptim e aje që e punojnë. Në siguri se kjo duhet të shvizohet. Ne në porësit që jakë një shpesh të lejnë dhe tonë që visedojnë me profesorët në Kosovë, tash pas pavarësis dhe pas njojës ndërkombëtare të shumë shtetere, Kosovë është me një sfit me pastrur terenë. Jo me pastrur terenë atë kuptimin negativ, po duhet të dinë se tash gradualisht këtë e shtetë vjenë të tyne. Dhe në asë një moment nuk duhet me pasë në dyshim se Shqiptarë nuk mund në qeverisë në shtetë. Edhe kuptohet e rjo që po i për porësia gjithë të lëndatë që po i për në deklaratës për porësinë e Kosovës, edhe si të mos e që përbojnë me partisët, kjo është një shtetë diplomatike shumë e mirë, edhe nuk ka dyftyrësi, nuk është kërë demagogike, po është shumë e pasta, shumë e qipër. Dhe ndoshta, kjo është dhe momenti që edhe gjitha sa kundërshtarët e pavarësisë e Kosovës kanë betur me gjishtë në burë, sepse disa momentë kërë njerëzit duhet të këthejnë besimin ose të shërbejmë ato përvojët që kanë kalu të tjerët, në siguri se po i shohim tash edhe të Kosovarët. Nuk ka dilemë se ka pas momente shumë të rane, ka pas momente që nështë edhe akmarja është ngolitën nga i dhe unë që shumë e madhe që i kanë pasën, por në politikë, në diplomaci, është shumë e rëndësi që se politika nuk është dhe të martë të mëndshmës, por politika do të me qenë ka njerë edhe atë të doa për e që nuk është dhe mëndshmë. Dhe në këto situatët, në më thonë, liderët shqiptarë, Kosovë duhet të bëjnë të panonshme në politikë. Shka dhe se ajo që ndoshta ka pasat të ishën e vetë, në këtë të bujtje dhe tash, tash dhe të konkretizohet edhe ma shumë, sepse ka shumë projekte, ka shumë donacione, ka shumë qeshtje që dhe të dinë nga Kosovës. Më shpesh në nësër në juve këne visedu, këne pas rast, se Bashkimi Evropian, NATO dhe ata të cilët kanë sponsoru këtë projekt paqësor për Kosovën, nuk pranojnë të dështojnë. Dhe është mirë shumë se ka qenë kjo harmonizume mirë edhe e korrigjume mirë, nuk ka pasën. Tomi dhe një incident të njimit ose diçka që dhe njëra dhe një deklarat që nuk është shumë. Shtë amë do me thonë se, po njërë dhe të me ndoke njësaj. Por nuk kanë qenë deklarata që kanë pengu procesin, e më shumë rëndësi. Dhe në këtë rritim duhet të vazhdojt edhe mandejtë. Në marvenin ndërkombëtare, përmenden dy raste kështu shumë të ndishme, që i kam pas popit në zveti, pra lukta e fëtot dhe vetëm të, mëse të temi programi, plani amerikan i koegzistencës,
pas ndërtimit të murit të Berlinit, kur Gjermania u dhan se të gjithë ata të cilët të lidhin marrëdhënie diplomatike me Gjermaninë blindore, ata do t'i prishin marrëdhëniet me ta, do të thonë Gjermania perëndimore, dhe do të vazhdojnë një proces tjetër të punës me ta. Çka ndodhë? Me ordin e Willy Brandtit, si me disa i vete ka propozume, që dhe kreat e ti ka qenë, por ma ndej e shenë se kjo punë nuk shkon shtu. Dhe për kundra zitë, e kemi ose politika, ose politika lindore, që është dhe tanë të Evropian. Edhe me Alban Thiri, ma të ndryshme, a thënë dhe orën e bashkëpunimit ekonomik, edhe me bashkëpunimit sovjetik, edhe me disa shtetet tjera, sepse për mes shtrirjes e dorës rënohet mori. Dhe se tash dorë nuk kanë nevoj me mendu për një fletan, sepse ne këna shtetë dorën e fajtimit, nëse normi historiku tash, me siguri se dhe poku që janë dëmtu ma shumë të jemi ne në Balkan, dhe të nëse shifët karta geografike, se ku janë shtë një shqiptarë e në Kongresin e Berlinit, ajo është një historie alimshme, vetë historianët anglez dhe të tjere të dëshmojnë një shkrimet e pyre që i në pragjive të ndryshme i kanë gjurmo. Se bon fjallë dhe i konë për 612 katune, që s'ka metë, ma vetëm ka metë emi katuneve që jenë bukon shqiptarë, pas një banorë, dhe një konë edhe të të monës e veskocit, kushëm glijes, shatrave të liqet të të ndejë. Dhe të është ne, kuptohet të ajo është e jetëshme, por kjo është pra realiteti të është që e jetojnë. Ndështë mund të ndryshohen edhe proceset tjera mandej që të përvisi ndështë të ndoje tjetër, por me pavarësin e Kosovës nuk temi se është në bëllë që është e shqiptare, por ka kriju një realitet politik, strategik, ekonomik, po edhe në dikë lusë në Balkan. Kjo pra, dhe që e thash, më vratin të gjemë, se shqiptarët e Macedonijës, shqiptarët e të malizi të prasherës bëjanosit që janë një pozit më të disvalashme se gjithë shqiptarët tjerë, me sigurisë do të mundohen të ndërtojnë identitetin e tyre shtetërorë pjesë që i takon, dhe me sigurisë të është me Kosovën e kanë maletë, sepse është bëjtë edhe interes ekonomik që të njërë të duhet levizin, sepse bota është të ndërvarën, pa dhe këpopit e balkonit kanë ndërvashmërin e tyre në zveti. Dhe është në duke dhe është lidhje e pa mundshme e sërbën e shqiptarë, por nëse analizohet mandej ona e livizjes biznesit, politikeve tjera, do shta kjo dhe tjetë iniciative tyre që duhet të zbutin këtë proces. Në gjithë se intelektual shqiptarë në Kosovë, ata shumë e dëshërojnë këtë blokadën e Serbijës, edhe me ndoj se dhe tjetë shumë moment i mirë nëse Serbija i mbyllë kufit edhe nuk lejon lidhje trektare në Kosovë, sepse atërë firmat kosovare do të gjurmojnë vijet tjera të biznesit edhe do të dalin shumë atë sukseshme, sepse nuk janë edhe prodhimet dhe Serbijës është ideal ose është njëra që pa tjetër do të njërën prej atje. Do shta për mes hulumtimit të regu tjetër, nëse ndodhë që të mbyllën kukim, kjo të tishtë një punë e hajri shumë, po ju përshimni se kjo nuk pëndodhë. Në thamë për fundër zhurbës që e bojnë, këtë anën ekonomike nuk gozejnë të prejkën, sepse më shtërë interes i në tyrë. Një shka tjetër që do shta të veqëj për sante, në dhe se e prejkë pak sferën e sigurisë. Do t'jemi të vedishëm, edhe Kosovar të të vedishëm një, se në Kosovë, në kësaj kohër, kanë levizë shërbime të ndryshme. Nga ato që kanë dashtë me nëndimën Kosovën, përhem nga ato të cilët kanë dashtë në forma ndryshme, pusin elemente destabilizuse, edhe përmes mekanizmeve ndërkontare. Me petëkun e misionerve, kanë pasë mision këj tjetër. Tash me formimin e forcave të Kosovës, forcave të sigurisë Kosovës, pa dhe me formimin edhe të sistemi të ngritjes nivel më të lartë të forcave policore, mu vjen një shumë se edhe në takun atë isarit, po shumë e kanë forcu elementin e krimit të shërbimeve specifike që kanë bojnë për sigurisë, po shërbimet të inteligencës, se tash është kohë që shërbimet të inteligencës Kosovë formohet nga njerës cilët e njërë mirë atë zanat, në të janë njerës të shkollum, dhe